shkruan Sadrira Mabaja. Kalem gjenjt vasal të LKJ-s të instaluar në palatin e shtypit dhe gjithandej në redaksit e ndryshme nga rilindja e deri tek fatosi mbi 90% antarë të devotshëm të partisë e kishin cilësuar si akt ideologjik edhe aktin heroik të minatorëve të Trepçës. Ata nuk arrinin dot ta kuptonin se ishin pikërisht minatorët e mbyllur në horizontin e 11 të minierës së Trepçës atë botë që po bënin betejën e fundit për ta mbrojtur atë shkallë të autonomisë që cilësohej me të drejtë si stad i mundshëm i ecjes së progresit drejt Republikës. Pasuesit ideologjik të tyre të shpërndarë gjithandej në studiot e televizioneve në zotrim të olhokratëve nën kontrollin e tyre, ka javë që terrorizojnë shikuesit duke sulmuar Albin Kurtin dhe vetvendosjen, sikur ai dhe kjo organizatë politike të ishin përgjegjëse për krejt të pabërat që i kanë ndodhur Republikës gjatë 20 vjetëve pas çlirimit. Së fundmi ata i tmerroi zgjimi eruptiv i popullit dhe sidomos i asaj pjese të tij që bën jetën e mërgimtarve. Ardhjet e tyre lum këto ditë nga qielli e toka është drojë se këta vasalt përjetshëm të Beogradit i bëjnë të pësojnë infrakt. Jo rastësisht mërgimtarët tan u fyen keq me emrat më pejorativ të mundshëm pikërisht nga ajo sorte gazetarëve që si majë të dijes dhe qytetërimit kanë mediat e Beogradit dhe vetë Beogradin si qendër krahasuese të civilizimit perëndimor. Me 10 avion sot kanë aterruar në aeroportin Adem Jashari për të votuar në Kosovë. Ata erdhën sot nga Europa e madje edhe nga Amerika e Australia. Mobilizimi i mërgatës son nga shtetet e Europës ishte që nga dita e shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme në Kosovë jashtëzakonshëm një augur i mirë. Aktivistët e vetëvendosjes por edhe qytetarë të shumë tani më të ndërgjegjësuar politikisht, organizuan dhe ndihmuan votojnë gati 200.000 qytetarë me të drejtë vote. Ndërkohë një pjesë e tyre që gjetën mundësi me dashuri dhe jo pa krenarit shpërfaqur shqeto kanë marrë rrugët drejt atdheut të tyre për të votuar, por edhe për ta jetuar këtë çast historik. E tmerrshme, por e vërtet, këtë sort gazetarësh vasal që krejt gon janë gazetar, i pengon shumë fakti se 14 shkurti po shenjohet si deadline i kthesës historike nga qarqja politike e mediale perëndimore. Le të kujtojmë se në këtë plan së fundmi janë prononcuar duke paralajmëruar ndryshimin e madh edhe top mediat perëndimore si Frankfurter Allgemeine Zeitung që përfaqëson mendimin politik liberal konservator apo Britannica The Guardian që përfaqëson qartë mendimin politik socialdemokrat. Por në debatet e smërkurës që lan pas objekt analize alias përgojimi e përbuzje jo vetëm nga pinjollët ideologjik të lidhjes komuniste Isa Mustafa me Ko, por edhe nga vasalët e tyre në studio u bë fjongoja e kuqe e shpërndar gjithandej në shtyllat elektrike Fidan Pemësh nëpër rrugët e Prishtinës. Isa Mustafa që unë cilsoj si fusheja shqiptar më tipik, mbrëm, umor edhe me parashtrimin e pyetjeve publike për simbolikat që paraqesin këto fjongët kuqe, po aq sa edhe me marshet e Albinit dhe Vjosës në sheshet e qyteteve dhe me paralajmërimin e Republikës së Tretë nga vetëvendosja. Ai pohon në stilin e komentatorëve të rilindjes të epokës së Rahman Morinës. Nuk jam i sigurt se qytetari është i informuar se çfarë paraqesin shallat e kuqe të lidhura në drunjtë e Prishtinës dhe jo vetëm aty për të ardhmen në vendit. Çfarë është simbolika dhe mesazhi i marsheve në sheshet e qytetit ton? Çfarë është Republika e Tretë? Në debatet publike që u bën si në kor pas publikimit të këtij statusi të kreut të LDK-s u pa qartë se të gjithë tokë e kuptojnë mirë simbolikën si të fjongos së kuqe edhe të Republikës së Tretë, madje jo më kot, atë e cilësuan gjashëm si aktin e minatorëve të Trepçës në 89-ën, pra si akt ideologjik. E qartë, marshet e Albin Kurtit dhe Vjosa Osmanit i kanë trandur keq të gjitha shëstimet e tyre për mbajtjen tutje të Republikës si pengilloj të vet. Ardhja lumë votave të mërgimtarëve përmes postës dhe në fund edhe një pjesë prej tyre nga qielli i tokës ka alarmuar jo vetëm KQZ-n, por edhe kokat e LDK-s dhe PDK-s. Megjithatë, populli nuk ndalet dot. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.